Partia Demokratike Durrës edhe kësaj herë do t'i bashkangjitet protestës së sotme kombëtare. Vendimi menjëhershëm i forcës politike opozitare më të madhe në vend dhe aleatëve të saj për organizimin e këtij tubimi erdhi për shkak të dhunës së ushtruar ndaj sekretarit organizativ të Partisë Demokratike, Said Dollapi. Ndërkohë, sekretari organizativ i Partisë Demokratike Durrës, Luan Hoti, deklaron për mikrofonin e Adrianet se si kundër përgjigje forcës do të ketë një numër më të lartë protestuesish, jo vetëm nga qyteti bregdetar. Jemi në një numër më të madh se sa protesta e kaluame për të bërë një reagim në të tjetër mënyrë që u solli dhe policia ndaj protestuesve dhe sekretarit organizativ. Çka do të thotë kjo është një kundërpërgjigje ndaj dhunës policore ndaj protestuesve. Të gjitha mundësit, të gjitha llojet e protestave, mosbindje civile, ndaj kësaj qeverie të korruptuar, ndaj kësaj qeverie të lidhur me krimin. Ndaj kësaj që gjithçka do përdorim, me të njëjtën mënyrë, si do të na sillen, ashtu do i sillemi. Sipas zotit Hoti, në 11 maj është përdorur pa kriter gazi lëcjellës, duke dëmtuar jo vetëm protestuesit, por edhe qytetarët e Tiranës. Me marrë mendsh, me vjedhje, kupton, ka pas dëmtime sa më zorë kemi sjellë qytetarët kur jemi këtu vonë me fjalë, disa mund t'i kemi çuar edhe nëpër duke marrë sorum, sepse gjendja ka qenë e rëndë. Gazi lëcjellës nuk përdoret vetëm afër kordonit të policisë, përdoret mas. Si akte terroriste, si me qenë terrorist protestues. Kjo ndodh vetëm në Shqipëri, se ne shohim protesta në përgjithë Evropën dhe nuk mund të përdorësh gaz lëcjellës në mas. Vetëm në Shqipëri ndodh kjo. Kjo polici e lidhur me krimin, si duket urdhërohet nga krimi, se nuk është e paimagjinueshme përdoret ky gaz lëcjellës to kjo lloj dhune ndaj protestuesve. Nga ana tjetër, deklaratës së kreut të qeverisë për dhunë sistematike ndaj institucioneve dhe forcave të rendit, përfaqësues i Partisë Demokratike Durrës i kujtoi protestat e organizuara në kohën kur ishte lider i opozitës. Unë nuk e di se kë quajnë dhunë ata, po ne nuk kena çuar si makinë te gardhi kryeministrisë. Se dëgjova dhon kryeministri që thoshte ne s'kemi edhe asnjë gurish me 21 janar. Le të më çofi pamjet, mase ka qenë gjumë si duket, se ashtu është kryeministri jonë, që vetëm me punë të shtetit smeret, dhe me protestat jo jerë, se dihet se qa gjendje rrinë ai, por makinën para kryeministrisë nuk e kemi, ne s'kemi qua akoma makinë aty. Mase do na dyturojnë ta bojmë në tjetin mënyrë, po akoma jemi një gjendje që po presim, po bojmë protesta paqësore, evropiane, jo si modeli i 21 janarit të organizuar nga kryeministër. Zoti Hoti deklaron se protestat do të intensifikohen duke zbritur edhe në sheshet kryesore të qyteteve. Të intensifikohen do jenë më të shpeshta se sa herë të para. Jo më çdo një muaj, po do jenë gati çdo javë dhe duke i bashkërëndu me protesta në përqarqe. Do jetë në rang kombëtar, do jetë në për çdo qark, në për ku të ketë të probleme, ne do jemi pranë qytetarëve. Në qoftë se mendojnë se me dhunë do na tremin, e kanë gabim. Pa dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama, nuk do të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pasi, në vizon demokratit Ursak, urrejtja e popullit poshtohet çdo ditë. Urrejtja e popullit po poshtohet çdo ditë. Dhe vjallë është çka do thotë se qytetarët nuk po të bajnë ma. Neve, në linë dhe drejtë, vetëm shkojmë t'i përmbajmë pak që mos të marrin akte dhune atje. Kjo është detyra e partisë që na është urdhëruar ne. Majmë nën kontroll njerëzit. Çka do të thotë dorëheqjen e Edi Ramës nuk do të ketë? Nuk ka tërheqje nga protestat dhe s'ka zgjedhje pa dorëheqjen e kryeministrit. Ndërkohë, Partia Demokratike ka cilësuar tubimin e sotëm një marshim kundër qeverisë Ramës.